Një iniciativë qytetare ka organizuar një iftar për nevojtarët e Tetovës dhe rrethinës. Iftari është shtruar në parkun e xhamisë së larme në një tent ku kanë qenë rreth 50 nevojtar për të cilët është shtruar iftar. Nga evenimentet e Ramazanit këtë vit risi është edhe Sofra e Ramazanit, një iniciativë qytetare e cila për herë të parë po realizohet në një vend publik në qytetin e Tetovës, siç është parku i xhamisë së larme në qytetin tonë. Përgjegjësi i projektit Visar Xhaferi, pas falënderimit që i bëri organeve kompetente për dhënien e dritës jeshile për realizimin e këtij projekti, siç janë Myftinia, Xhamia e Pashës dhe Komuna e Tetovës, ai shtoi se këtë lloj projekte me iftare veç po bëhen me vite të tëra në shumë qytete shqiptare, siç janë Tirana, Prishtina, Prizreni, Shkupi, kurse këtë vit e nisi edhe Tetova me dëshirë që kjo të bëhet një projekt tradit e çdo vjetshme në qytetin tonë në muajin e Ramazanit. Bëhet fjalë për një projekt i cili veç po realizohet në shumë qytete shqiptare, siç është Tirana, ku kam qenë vetë student, Shkupi, Prizreni, Prishtina, e të tjerë. Kurse, siç e dini, në vendet tjera madje shtrohen, si në Stamboll për shembull, atje shtrohen në çdo park të xhamis me 10 dhe me 100 iftare, në këtë lloj mënyre. Projekti në fjalë është menduar që çdo natë të shtrohen nga 50 iftare për nevojtarët, ku një iftar kushton domethënë 2 euro, sipas asaj mesatares tonë. Janë të mirësarur të gjitha ata dashamirë të projekteve humane dhe bamirëse për ta ndihmuar këtë projekt, dhe duke u rikujtuar me hadithin e profetit, i cili thotë, ai i cili e ushqen një agjërues e ka shpërblimin e atij të cilin e ushqen.